para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Efi Dedes ka qenë banore në spektaklin e kaluar, por tashmë si shikuese ajo thonbon disa banora të brenda. Në një postim në Instagram, ajo shprehet se jam duke I dëgjuar tani se çfarë po bisedojnë. Kam vetëm synim të tregojnë sa agresiv, arrogant janë. Nuk po miqësohen, vetëm po debatojnë dhe më tepër kanë për X persona të cilët kur kam qenë brenda, kanë dhënë komente negative për mua. Me sa duket, Efi pas ka ende hatërmbeti me atë person që ka dhënë komente negative me atë, sa ishte në shtëpinë e famshme, edhe pse ajo ka vendosur të mos e përmend me emër, pasi që sipas saj është shumë herët. Me sa duket, Efi pas ka për të zbuluar shumë detaje.